Një operacion i forcave të rendit shkatroi një organizatë e mërtuar Alianca, e cila po përgatiste një sër nismash edhe të dhunshme për të arritur shkëputjen e zonës së Venetos nga Italia. 24 persona përfunduan në pranga në Itali dhe 51 të tjerë janë në hetim në akuzën e terrorizmit, akteve kundër shtetit dhe mbajtje armësh lufte. Është dokumentuar se ka patur kontakte të shumta me organizata kriminale shqiptare për furnizimin me armë të militantëve italian. Në mënyrë artizanale ata kishin ndërtuar një tank që do të shërbente për një sulm simbolik në Piazza San Marco në Venecia. Organizata kishte në plan që në aksion të merrnin pjesë qindra persona të armatosur dhe kishte degët e saj në Lombardi, Veneto dhe Toskan. Mes të arrestuarve është ish deputeti Franco Rocchetta, themeluesi i Lidhjes së Venetos, e një prej ideatorëve të referendumit të zhvilluar kohët e fundit në internet. Ky referendum, në të cilin duket se janë shprehur 2 milion persona, kërkon shkëputjen e Venetos nga Italia. Hetuesit kanë zbuluar se organizata vetë financohet dhe ka mbledhur mbi 100.000 euro, një pjesë e cilave do të përdoret për blerjen e armëve të lehta me ndihmën e organizatave shqiptare. Një akt të ngjashëm arritën të realizojnë të ashtu quajtur Serenissimi më 8 maj të vitit 97, duke arritur të hipi në këmbanorën e San Marcos duke lënë në shesh një tank të ngjashëm me atë që është zbuluar së fundmi.